Ashtu si shprite, kuvendi ka votuar kundër masës së arrestit për Belinda Balluku të kërkuar nga SPAK-u. Për të folur mbi çfarë e shtyu Ramën që të vendosë të mos dorëzonte Belinda Ballukun, por edhe disa reagime mjaft fuqishme të ambasadës së Gjermanisë dhe ambasadës britanike, kam të ftuar në një lidhje direkte zotin Fatmir Merkoçi, analist. Zoti Merkoçi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit dhe juve. Zoti Merkoçi, si e patë gjithë këtë procesin e votimit kundër, po themi, dhënies së imunitetit për Belinda Ballukun dhe sidomos reagimit e ambasadave dhe asaj gjermane më saktë? Ishte një reagim i pritshëm pas gjithë tentativave që Rama bëri me grupin parlamentar dhe me ministrat e tij gjatë gjithë kësaj periudhe kohe ku ka bërë presion të vazhdueshëm duke i kërcënuar me dosjet që ata kanë dhe korrupsionin që ata kanë bërë. Ajo që diskutuam edhe një emision më përpara kur thash që edhe sulmet të ashtu quajtur Tiranit nxirrshin emaillet e deputetëve me njëri tjetrin, ishte po dora e Ramës dhe vendimi që Rama mori në grupin parlamentar duke treguar që ai është gjykatësi, ai vendos se çfarë do veproj, tregoi edhe një herë që ata janë thjesht ushtarë partie, nuk njohin absolutisht asnjë lloj politike dhe nuk ndikohen nga politika e jashtme se nuk e njohin fare atë. Dhe votuan atë në lloj mënyre që ishte e pritshme dhe jo pa qëllim. Kam thënë që Rama nuk e dorëzoi Ballukun pa një vendim gjykate. Deri tani nuk kemi absolutisht asnjë lloj vendimi gjykate për sa i përket Ballukut, kemi vetëm kërkesë të SPAK-ut. Dhe kjo bën që Rama të luaj dhe të bëj atë të fortin, apo për të treguar edhe një herë akoma më shumë me atë që opozita e ka mohuar gjatë gjithë kohës, që ky ka ndërtuar mafia në shtet. Pra mafia vendos mbi ligjin. Jo më kot kam thënë që siguria juridike në Shqipëri është thjesht siguri politike. Pra nëse të mbron politika, nuk ka ligj që të prek dhe nuk ka ligj që të bën. Rama do ta mbronte Ballukun, thash, e kam thënë dhe i qëndroj besnik asaj çka kam thënë që ditën e parë kur Balluku doli nga prokuroria si e pandehur, që Rama nuk ka këllçi për ta hequr Ballukun dhe presioni që ishte i ndërkombëtarëve luajti vetëm me rolin e një shkarkimi të Ballukut si zëvendës kryeministre, por duke vendosur të gjithë enturazhin e saj në qoftë në postin e zëvendës kryeministrit apo në Ministrinë e Energjetikës, që sot është një nga ministrit më kryesore, sidomos në situatën që ndodhemi, ku lufta në Iran ka bërë dhe do të sjellë pasoja të mëdha për sa i përket energjetikës. Në postin e energjetikës pikërisht ai ka vënë një dorën e Belinda Ballukut. Pra vazhdon komandimi i tij në të gjithë pikat e qeverisë, qoftë pushtetin lokal, qoftë pushtetin qendror. Por kjo ishte goditja apo përgjigja që Rama i dha goditjes që i kanë bërë ndërkombëtarë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos me atë që është që quhet, që unë e kam thënë gjithmonë, do t'ju haj kokën gjithëve, portin e Durrësit. Dhe një goditje që mori në portin e Durrësit, pra anullimi i 400 milion euro investim në atë port u anullua. Dhe tashmë Rama tregon edhe një herë që ai do komandoj me çdo kush, në çdo formë dhe çdo mënyrë. Ajo që kam thënë që Rama është pjesë e kabalës dhe nuk është se është një njeri i rëndomt apo një njeri thjesht apo një njeri që ka ardhur me votat e popullit edhe po qëndron me votat e popullit. Përkundër, Rama ka ardhur me porositë kabalës dhe do të qëndroj për sa kohë do të mundet, duke përdorur çdo lloj forme. Fal qëndrimi i tij si kryeminist i Shqipërisë është fal edhe opozitës. Zoti Merkoçi, si e patë reagimin e ambasadave të Gjermanisë dhe të Britanisë së Madhe? A ishin të ashpra?
Nuk është problemi se ishin tashpra, apo të dopta, sepse reagimet tregojnë që atë që unë pak më parë bëra një artikull dhe shkruajta që Ramën e braktisi diplomacia tashmë, u pa dhe në sallën e kuvendit ku nuk ishte asnjë përfaqësues asnjë diplomat nuk ishte në atë sallë. Është hera parë që në sallën e kuvendit nuk gjendet asnjë lloj diplomati kur ka një ndim kaq të rëndësishëm siç ishte kërkesa e SPAK-ut. Pra aty duhet ishin të gjithë dhe çuditërisht nuk ishte absolutisht asnjë. Për sa i përket Gjermanisë, unë kam thënë Gjermania është lider tashmë ka marrë atë rolin e liderit në Europë dhe aq më tepër që janë thelluar tepër hetimet për sa i përket call centerit, dhe unë kam thënë që në hetimet e call centerit është edhe vllai i kryeministrit ton që del në atë aferë, e cila është një aferë e cila prek të gjithë shtetasit europian. Kështu që Gjermania e ka marrë këtë lloj roli dhe këtë roli e tregoi me ardhjen e ministrit jashtëm Gjermani që erdhi të takoj vetëm SPAK-un dhe absolutisht asnjë person tjetër. Por ky vendim tashmë e ndau përfundimisht, gjykoi që e ka ndarë përfundimisht Ramën nga diplomacia ndërkombëtare. Pra Rama tashmë edhe ajo që unë kam thënë me kohë që Rama është i vdekur politikisht dhe diplomatikisht. Po kjo e fundit e tregoi hapur që Rama nuk është më në atë nivelin e mirëpritur të diplomacisë europiane. Kjo është një fatkeqësi për Shqipërinë, jo vetëm për Ramën, sepse tek e fundit ai vërtet goditet e Rama në pikë, por sido që tjetë pasojat janë të Shqipërisë. Zoti Merkoç, çfarë pritet pas kësaj, po themi, vendimi, pas këtij vendimi të zotit Rama për të mos dorëzuar ballukun? A mendoni që ndoshta ndërkombëtarët do jenë më të ashpër në vijim dhe mund të marrin masa ndaj tij? Tashmë kjo dihet që Rama ka tash jo pa qëllim e përmenda portin e Durrësit ku ai anulloi një tender dhe atë tashmë e ka marrë SPAK-u si hetim. Dhe në portin e Durrësit është vetëm Rama, absolutisht asnjë tjetër. Ai është komandanti i gjithave. Dhe gjithë aferat tek ai bëhen edhe emërimet dhe zëvendësimet edhe se kush e merr dhe kush do të jetë. Por mos harrojmë se tek porti i Durrësit kanë qenë edhe kompania gjermane, e cila u anashkalua, u hoq. Kështu që do të ketë reagime shumë të ashpra për sa i përket vetë Ramës tashmë, sepse u pa që Rama nuk është një njeri i cili zbaton ligjin apo i përmbahet atyre deklaratave që ka thënë. Jo pak herë ka dalë dhe ka thënë që drejtsinë e bëm ne jemi për drejtsinë, nuk mbrojmë askush, gjithkush duhet paraqitet para prokurorisë me kërkesën e prokurorisë, ne nuk mbrojmë njerin, nuk kemi çdo. Dhe të gjithë këto propagandë që ai ka bërë për sa i përket drejtësisë, kur herë e ka sharë, herë ka lavdruar, herë është bërë sikur e ka bërë ky dhe ndërkombëtarët nuk kanë bërë asgjë. E sotme tregoi atë narcizmin e tij që ky pranon çdo lloj mbyllje të Shqipërisë, çdo lloj largimi nga Europa apo nga Amerika, vetëm që të qëndrojmë në pushtet. Jo pa qëllim, ja u ritheksoj edhe një herë që ky është pjesë e kabalës. Dhe do me çdo kusht ky të jetë kryeministri i këtij vendi. Kështu që reagimet e ndërkombëtarëve do jenë shumë të ashpra. Gjykoj se do ketë hetim edhe për Ramën më tashmë, dhe gjykoj se për sa kohë, po ti lexosh edhe me vëmendje edhe deklaratat e Gjermanisë apo të Anglisë, të dy janë në një linjë ku të dyja shkojnë në drejtim të Ramës, nuk shkojnë në drejtim të tjetër. Kështu që do ketë pasoja, por kjo duhet të koordinohet. Për mua gjykimi im është koordinimi i lëvizjeve që duhet bëjë opozita, jo më me ato lloj protestash që del edhe bën disa protesta, bën xhira nëpër
Tiranë apo me atë, por duhet gjej formën dhe mënyrën për ta ngritur popullin protestë ose për ta lënë popullin të protestojë. Ndërkohë lidhur me portin Porto Romano që ju e përmendët, u vendos ju pas deklaratave amerikane të tërhiqeshin, po themi, ofertuesit dhe tendri të dështonte. Çfarë besoni se ka ndodhur? Ajo që kam deklaruar ndër vite dhe besoj se në atë kohë kur unë e deklaroja me të madhe portin e Durrësit dhe thoja çuditërisht opozita heshta ose edhe kur ka bërë një deklaratë ka bërë spontane, nuk ka qenë në linjë për sa i përket portit të Durrësit, sepse aty në portin e Durrësit unë e kam ritheksuar shumë herë që NATO-ja nuk ka Porto Romanon si pikë strategjike të saj, po ka portin e Durrësit. Sepse Porto Romano nuk është një port i cili mund t'i funksionojë NATO-s në formën dhe mënyrën se si e ka ndërtuar këta. Është një port që ka një sipërfaqe shumë të vogël dhe po t'i futemi teknikisht, pastaj janë probleme tjera teknike të cilat ai port nuk i plotëson. Asnjë lloj kushti nuk plotëson për sa i përket NATO-s. Dhe duke qenë se është një port i tillë dhe anullimi i portit Porto Romanos automatikisht dhe normalisht duhet të bllokojë të gjithë punimet në portin e Durrësit. Pra ai Alabari duhet largohet nga porti i Durrësit dhe të presi gjithë punimet dhe të largohet nga porti i Durrësit për sa kohë. Tashmë Porto Romano nuk është më në agjendën e NATO-s. Për sa kohë jemi vendi NATO-s, jemi të detyruar të paktën nga pikpamja strategjike, të paktën të jemi në unison me NATO-n apo të jemi në shërbim të NATO-s. Dhe nuk mund të bëhet absolutisht asnjë lloj punimi dhe asnjë lloj firme apo korporate apo individ nuk mund të futen në portin e Durrësit pa qenë pjesë e NATO-s. Pra nuk mund të vinë kompani të cilët nuk janë pjesë e NATO-s, sepse tash aty është siguria e NATO-s. Pa llogaritur atë siguri kombëtare që ky ka shkatruar totalisht, sepse gjithë portet janë dhënë apo të gjitha kanë, qoftë edhe i Lionit, Sarandës apo i Lezhës, të gjithë portet kështu janë dhënë me koncesione, nuk po lën gjë pa bërë, domethënë pa e shkatruar totalisht vendin. Kjo është fatkeqësi që ne kemi një kryeministër i cili është antikombëtar, themi, një njeri që nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë, qoftë në gen, qoftë në racën e tij. Dhe nuk i dhimbset absolutisht asgjë, ky thjesht do të bëjë atë programin që ka marrë qoftë nga Sorosi, qoftë nga Kabala, për të vazhduar dhe për ta shkatruar të vend dhe për ta nxjerrë jashtë funksionit. Zoti Markoçi, kush e ka radhën pas Ballukut? Nuk ka radhë, nuk ka një gjë në Shqipëri, nuk ka radhë. Pas Ballukut nuk ka radhë. Radha fillon me Ramën dhe mbaron me Ramën. Të gjithë tjerët janë vartësit e tij, janë ata ushtarët e tij dhe kjo e tregoi edhe në votimin që ata bën, duke dhënë votën në mënyrë unanime, duke dhënë votën Ramës, se kjo nuk ishte vot për të mbrojtur Ballukun, kjo ishte vot për Ramën. Nëse do ishte thjesht Balluku si Balluk, si deputet pa asnjë lloj influencë, jeni të bindur që nuk do ta kishin mbrojtur dhe nuk kishin marrë këtë vendim. Po kjo ishte vot për Ramën, për të treguar unitetin Kashi Ramës, për të treguar varësinë që kanë këta Kashi Ramës dhe për të treguar atë që ai është tash kryetari i mafjas në Shqipëri dhe ai vendos për gjitha, ka gjithë institucionet tashmë, ka edhe kuvendin e ka të trishnuar në diktatin e tij. Pra nuk dim më se çfarë mund t'i ndodhi një vendi kur që nga presidenti e deri tek pushteti vendor i ka në dorë vetëm një njeri, nuk di se çfarë mund të ndodhi një vendi të lloj forme, nuk ka shtet tjetër, besoj pastaj quhen shtete diktatoriale apo
Po ky as shtet diktatorial nuk mund ta quash. Ky po përdor genocid kundër shqiptarëve, duke i përzën, duke i bërë, duke marrë dhe për ta mbushur vendin me refugjat, për ta populluar Shqipërinë me raca të ndryshme, për ta kthyer Shqipërinë në një vend multietnik. Por Shqipëria sido që të jetë do ngelet kjo që është, për të vetën arsye sepse ne kemi përballuar, ky vend ka përballuar mbi 6-7 ushtri huaja pushtuese dhe përsëri ka mbetur. Por ajo që është më e keqja është sepse Shqipëria nuk e drejtojnë dhe nuk e kanë drejtuar shqiptarët, u bë 80 sa vjet që nuk e drejtojnë shqiptarët. Po e drejtojnë këta anti-shqiptarët apo shqipfolc, cilët kanë vetëm propagandën, kur ju leverdis bëhen patriot, kur ju leverdis bëhen nacionalist, pastaj kthehen edhe bëhen majtista, bëhen komunist, çdo gjë bëhen këta vetëm për të mbajtur pushtetin, asgjë më tepër. Zoti Merkoti, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit dhe juve.